Lulzim Basha prezenton për para mediave planin me 5 hapa të Partisë Demokratike për të menaxhuar krizën anti-Covid, në një kohë kur, siç tha, pritet që vendin ta godas një valë dytë e koronavirusit. Sipas liderit të opozitës, nuk është faji qeverisë për rënjën e pandemisë, por mos menaxhimi siç duhet rëndon me qeverinë e kryeministrit Rama. Plani me 5 hapa sipas kreut të PD është shpresa e vetme që vendi të mos lëngojë si këto 6 muajt e pandemisë. Spari, mbështetje dhe përgatitje e sistemit shëndetësor, përgatitja për një shpërtim tjetër të infeksionit COVID-19. Sipas Bashës, kjo do të realizohet duke rritur në 2500 numrin ditor të testimeve për COVID-19, duke bërë rimbursim të plot për mjekimin ambulator kundër COVID-19, duke siguruar pajisje mbrojtëse për të gjithë personelin shëndetësor dhe duke rritur për 6 muajt e ardhshëm rrogat e mjekëve në 1000 euro dhe ato të infermierëve në 500 euro. Pika 2 e planit të rimbursimit, hapi tjetër kundër krizës, ka të bëjë me hapjen e shkollave. Hapja shkollave me vetëm masa propagandistike ka rezultuar një katastrofë të vërtetë sa i përket nisjes e infektimeve masive. Kjo sipas kreut të opozitës së bashkuar mund të realizohet duke përmirësuar kushtet sanitare në shkolla, duke siguruar furnizim me ujë, që aktualisht sipas PD mungon në 70% të shkollave, duke kryer testime masive për mësuesit dhe stafin ndihmës dhe duke investuar në teknologji për mësimin në distancë. Dhe pika tretë, asnjë shqiptar mos tihet pas dore. Pas dy paketave gjysmake, të cilat siç u thash, nuk kapin as vlerën e premtuar nga qeveria, asnjë lek nuk ka shkuar më në mbështetjet atyre që janë goditur më keq nga kriza. Basha propozon që çdo person që ka humbur punën si pasojë COVID-19 të përfitojë një çek prej 16.000 lekësh të reja. Së dyti ai propozon krijimin e një fondi të punësimit për çdo biznes të vogël, të mesëm apo të madh që merr në punë një person i cili e ka humbur atë si pasojë pandemisë, dyfishim të ndihmës ekonomike për çdo familje që trajtohet me të dhe dhënien e një çeku mujor prej 2.000 lekësh të reja për pensionistët. Pika 4 ka të bëjë me biznesin e vogël, me shtyllën kurrizore të ekonomisë shqiptare, cila është goditur më rënd dhe më masivisht nga kriza ekonomike dhe nga mungesa e masave për të përballur me këtë krizë nga qeveria deri më sot. Për të gjitha bizneset shqiptare të regjistruara, bizneset e vogla shqiptare aktive të regjistruara në vend, një mbështetje drejt për drejt me një çek prej 1000 eurosh për çdo biznes të vogël aktiv. Ndërsa pika e 5 ka të bëjë me mbështetjen për biznesin prodhues dhe punëdhënësit e mëdhej. Dhe s'pesti sa i përket biznesit prodhues dhe punëdhënësit e mëdhej, dy masa. Për 6 muaj të ardhshëm, subvencionimi 50% qiras për ambientet e punës ose heqje taksës pronës për bizneset pronare të ambienteve të punës, dhe masa dytë, shtrirja në kohë dhe rikonceptimi i kritereve të përfitimit nga të dyja skemat e garancisë sovrane, njëra për rrogat, tjetra për investimet dhe shpenzimet operative, duke e bërë përmes kritereve të rishikuara më taksesueshme të përballueshme kredimarin nga biznesi, përcaktimi një tavani prej 2% të normës interesit për biznesin, duke subvencionuar çdo përqindje mbi këtë vlerë sa i përket kredimarjes për investime dhe shpenzime operative, dhe duke mbajtur zero interesin, duke subvencionuar plotësisht interesin sa i përket kredimarjes për rrogat. Basha këmbgul që qeveria Rama duhet t'i marrë parasysh një nga një të 5 pikat e planit të PD për t'i vënë në shërbim të ekonomisë, qytetarëve, shëndetësisë dhe arsimit pa humbur asnjë ditë kohë.